Son siete hijos, somos el de Reña, el rayón. El de Reña, el pot, de si el pot se puede ser ne. Son Kosovo, está tel, y yo ne me siento en Kosovo. Y si tal, de su vich, y comunidad de Kosovo. Y serbe, y turbe, y rame, y ascalive, goranve, egiptase, bosniak, kroat, marazet, kroat, cintian, ne shpine dhe Kosovën tonë. Pacen e bojnë kuzim shvit, e ne kuzojnë me u bajtu me Serbinë. Poplë yn kuzojnë me u bajtu me Serbinë. I bojnë dhirje poplët Serbisë, edhe prezidentin Vučić, që ta nje Kosovën, si të pavarën kufijt e vetë. Të fokusohemi në vendet punës për qytetarët tonë, fokusohemi mundësinë për jetë, në qeverisjen më të mirë, në luftimin e korrupsionit dhe në forcimin e rendit dhe ligjit në vendet tona. Në mënyrë që brezave tjerë të alom liri, të alom respektin, e jo luftën për teritore e kufir. Kosova ka ashtë e kashme më upajtuve, edhe si këtiri banë tiri e vra, për pajtim Serbisë. Ta e bojmë edhe në falenderim, të ndime që nga ka dhonë bashkia ndërkëmtare, të ndime që nga kini dhonë gjithni, në të po për humanizm, prezident Clinton janë i shpine juj. Papa ju e ka thonë këto fjallë, qdo herë për mikun që është shpine vetë, ka e ka ndëgju ndërbreza. Pra që sot jemi në shpinë tonë, sot i e bekohtë Kosovën, Zoti bekohtë aljatet e Kosovës, Shqipëri, Amerika, falenderoj.